Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, me Ministrin e Infrastrukturës, Pal Lekaj, dhe me Zëvendës Ministrin, Recep Kadriu, Zëvendës Ministren, Makbule Shkodra, në Ministrin e Zhvillimit Rajonal, si dhe me Shefin e Grupit Parlamentar të AAK-s, Ahmet Isufi, dhe Deputetja Donika Kadaj Bujupi, së bashku me struktura udhëheqëse të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Gjilan, kanë inspektuar nga afër punimet që po bëhen në autostradën Prishtin-Gjilan-Dheu i Bardhë. Ata u njoftuan nga menaxherët e këtij projekti për së afërmi me progresin e arritur deri më tani. Gjatë këtyre inspektimeve u tha se punimet po realizohen sipas planeve dinamike të parapara me kontratë dhe që kjo autostradë do të përfundojë në kohën rekorde. Më pas, ata kishin vizituar edhe familjen Shala që humbën 4 antar të familjes në aksidentin rrugor të ndodhur dje në rrugën Prishtin-Gjilan në fshatin Mramor. Më tutje, kryeministri me delegacionin e dy ministrive, atë të infrastrukturës dhe të zhvillimit rajonal, kanë vizituar edhe strukturën e AAK-s në Gjilan dhe më pas kanë bajtur takim edhe me qytetarët e Gjilanit. Për pos që u intonuan dy himnet, kombëtare dhe shtetërore, tubimi filloi edhe me një minut heshtje për viktimat e aksidentuara mbrëm. Në emër të kryesisë së Aleancës i shprehemi ngushëllime më të sinqerta për humbjen e familjarëve të familjes Shala në aksidentin e mbrëmshëm të komunikacionit. Ju kërkoj përnderim me një minutë heshtje. Lavdi. Haradinaj në këtë takim përveç tjerash tha se në Gjilan janë bërë investime infrastrukturore në qytet dhe fshatra të komunës dhe ka vlerësuar rritjen e investimeve në këtë fushë më tepër se nga të gjithë paraardhësit e tij të qeverisjes qendrore. Ai ka nënvizuar se komuna e Gjilanit asnjëherë në historinë e vet nuk ka qenë më e përkrahur. Ju rikujtoj gjëve që ata që kanë menuar që do t'i heket përkrahja e Gjilanit ka dalë ndryshe, pa që doanë që ka rritë për kraje. E vërtet është... E vërtet është që projekte të qeverisë nacionale për Gjilanin, vitin që vjen, janë ma shumë që sa që ka ndodhë nëjherë në historinë e Gjilanit. Recep Kadriu, zëvendës minister në Ministrinë e Infrastrukturës, tha se fal kryeministrit Haradinaj, Gjilani po zhvillohet me një dinamik të shtuar në aspektin e infrastrukturës. Ai ka thënë se qeveria ka ndarë mjete buxhetore dhe për investimet që do të bëhen në vitin 2019. Dua t'i lezoj sepse dua t'i theksoj një nga një, sepse qeverisja lokale thirrët në investimet të cilat i bën vetë, mirë po të gjitha mjetet financiare që investohen në komunën e Gjilanit janë nga qeveria qendrore. Zgjerimi i hyrjeve daljeve në komunën e Gjilanit 8 milion euro. Zgjerimi i rrugës nga fabrika baterive në drejtim të Bojanovësit në 4 kursi 1.5 milion. Rruga Dobërçan Pograç Stublin 1.2 milion. Rruga Enveri Miftari dhe rrugët në Fidanishte 800 mijë euro. Rrugët e Kumanovës dhe rruga Zhegër Gjilan 2.3 milion euro. Rruga Livoq e Ullët 850.000 euro, rrugët në Fshatra 600.000 euro, rrugët në qytet 700.000 euro. Këto janë projektet të cilat do të financojnë nga Ministria e Infrastrukturës dhe mbështetje të fuqishme nga Kryeministri Haradinaj, ku kostoja në fund të vitit do të arrijë 16 milion euro. Edhe Ministri Infrastrukturës, Pal Lekaj, ka thënë se janë të gatshëm për të ndryshuar pozitivisht gjendjen në Kosovë. Jemi këtu që kërkesat e juja të realizohen dhe të bëhen realitet. Ajo që do të veçoja e përmendi Ahmet Isufi që jemi çdo kund në teren, por nëse nuk e ki prisin vizionar dhe qëndrushëm për të ndryshuar pozitivisht për të ndryshuar gjendjen në Kosovë, ne kot kishëm dalë në terene dhe kot kishëm biseduar me qytetarët. Vendosmëria e kryeministrit të Kosovës, vendimet që kanë bënë ndryshime në Kosovë, ne jemi faqe bardhë para gjithë qytetarëve.
Në fjalën e tyre përshëndetëse, ka folur edhe zëvendës Ministrja Zhvillimit Rajonal, Magbule Shkodra, dhe shefi i grupit parlamentar të AAK-s, Ahmeti Sufi, ku kanë falenderuar qeverin Haradinaj për mbështjetjet të vazhdueshme në zhvillim të Anamoravës. Ndryshe nga të pranishmit, ka patur edhe shumë pyetje drejtuar Kryeministrit Haradinaj, Ministrit Lekaj dhe zëvendës ministrave Kadriu e Shkodra, po ashtu edhe shefit të grupit parlamentar Ahmet Isufit.